Përshëndetje të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë e K Real Estate, por dhe të gjithë ju që doni t'i jepni ritëm mundësisë tuaj për të investuar në një njësi biznesi, në një njësi biznesi të madh, e cila do t'i jap një ritëm ndryshe mundësisë tuaj për të ecur përpara. Do t'ju lejoj ju që të keni një avantazh mbi të tjerë, duke qenë se kjo pasuri e cila ja u ofron këta ndodhet në periferi të qytetit, gjë që do të thotë se nuk do të keni akses të kufizuar në orare. Pra, mundësia që ju jepet është fantastike, si në çmim, në vendodhje dhe në shfrytëzimin e saj. Vjen kjo parcel tokë truall, e cila ka një shtrirje prej 800 metra katror dhe mbi te ndodhet e ndërtuar një njësi biznesi, e cila dikur ka funksionuar si një sallë dasmash dhe do mund të marrë ritmin e duhur të biznesit për t'u drejtuar atje ku fitimi do të jetë shumë i madh. Le ta shohim atë nga brenda se çfarë na ofron kjo njësi me një gjurmë prej 400 metrash katror. Të ndodhur në brendësi të kësaj njësie biznesi, e cila dikur ka funksionuar si një sallë dasmash dhe ka funksionuar më së miri. Sot vjen për ju në shitje dhe me qira, me një hapësirë, me një shtrirje prej plot 400 metra katror. Në përbërjen e saj, kjo sallë ka të gjitha aksesorët për të shfrytëzuar në funksionin që ka pas qenë dikur. Por gjithashtu në te mund të bëni të gjitha ndryshimet që ju dëshironi, të gjitha ndryshimet e nevojshme, të gjitha ndryshimet që do të keni në perspektivën që do t'i jepni biznesit tuaj, e cila do të ishte shumë e përshtatshme për një biznes i cili do të përmbante në të muzik live apo dhe një night club. Gjithashtu dhe pjesa e kuzhinës, një kuzhinë e cila do të jetë gati e kompletuar për të gatuar në të ushqimin i cili do të mund të shërbej në rastin më të mirë atë të përbërjes të këtij biznesi si një sallë dasmash apo dhe një restoranti. Të integruara në këtë hapësirë janë dhe tualetet si për meshkuj dhe për femra, të dyja të kompletuara dhe gati për përdorim. Është kjo mundësia, të dashur miq, janë këto hapësira që shohim. Të cilat do të vinë për ju nëpërmjet bërjes tuaj me anë të blerjes apo nëpërmjet shfrytëzimit të tyre me anë të qeras. Me anë të blerjes, këto hapësira vinë për ju me një çmim fantastik, ata të vetëm 229.000 euro, të cilat sigurisht do të jenë të negociueshme pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet pranë bulevardit Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimit të rrugës 1 Maj. Por gjithashtu, këto hapësira vinë edhe nëpërmjet qiras, me një qira e cila do të diskutohet në bazë të situacioneve të cilat do të vendosen dhe kriteret që ju do të pranoni për të marrë këtë pasuri të paluajtshme përsipër për ta shfrytëzuar atë. Për çdo informacion shtesë na telefononi në numrat tanë të telefonit 069 39 88 918 dhe në numrin tjetër 069 78 96 222. Dhe mos harroni, pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne, EK Real Estate, emri që duhet i besoni, tek ne, më shpejt, më sakt, më sigur, ju mirëpresim.